Përshëndetje të nderuar teleshikues, ju uroj mirëseardhje në këtë takim special me Abcnews, i cili do të jetë në kontekstin e panairit të 15 të librit në Shqipëri Tirana 2012, një panair i cili zhvillohet në një kontekst më të veçantë edhe për shkak të faktit se përkon me nëntorin e 100 të shtetit shqiptar. Në këtë kuadër është më se normale që një pjesë e mirë e prurjeve të shestohen në këtë kuadër në përpjekjet për të njohur më shumë historinë e përbashkët të shqiptarëve, në përpjekjen për zbardhjen e kontributit të disa prej figurave kryesore, dhe natyrisht për të mësuar më shumë për dokumente të cilat deri dikur ka qenë e vështirë që të aksesoheshin nga studiues shqiptar apo edhe të huaj. Dhe pavarësisht paragjykimeve që shpeshherë shoqërojnë një proces të tillë për llojin e ftohtësisë në raportin midis historianit dhe ngjarjes, apo fakti nëse ka një implikim emocional apo edhe ideologjik në zbardhjen e tyre, e rëndësishme është të bëjmë më të lehtë atë që koha në fakt e bën më të lehtë, njohjen me lindjen e shtetit shqiptar. Pyetja shtrohet, kur studiuesi, historiani është i huaj, a ka më pak paragjykime? Me këtë mëtim të një ftohtësie tipike të një akademikeje, pa implikime emocionale të drejtë për drejta, sepse nuk është shqiptare, me një sasi vitesh të vëna në kontribut për të zbardhur momentin e lindjes së shtetit shqiptar, me një seri angazhimesh të rëndësishme akademike në konferenca të ndryshme ndërkombëtare, vjen në Abcnews për të shpjeguar librin e saj, Lindja e Shqipërisë, PhD doktorante në Universitetin e Durhamit, zonja Nikola. Përshëndetje, zonja Gaj. Hello. Thank you. Faleminderit që pranuat ftesën. Fillimisht do doja të bëja një prezantim të shkurtër të CV-së suaj. Yours, zonja Gaj, siç e thash, është doktorante, ka marrë doktoraturën në Universitetin e Durhamit në vitin 2008, është pedagoge e historisë moderne, ka qenë si në këtë universitet, ashtu atë të Yorkut, aktualisht në Open University, ka një seri shkrimesh në revista të ndryshme akademike, njohse e shkëlqyer e kësaj periudhe, së cilës i ka dedikuar dhe librin Lindja e Shqipërisë prej më shumë se 400 faqesh. First of all, kur keni dëgjuar për herë të parë për Shqipërinë? When it happened? Okay, so I first started looking at Albania in about sort of 2000. Për herë të parë jam ndeshur me Shqipërinë në vitet 2000-2001 kur isha studente. Po kërkoja diçka për tezën time të diplomimit dhe nisa kërkimet për Ballkanin në tërësi. Profesorët më rekomanduan konferencën në Londrës, zhvillime para dhe gjatë viteve 1912-1913. Vijova të njoh më mirë historinë e Shqipërisë. Mbrojta tezën time të doktoraturës. Tani jap leksione, që kur erdha për herë të parë në 2004, nisa ta njoh më mirë këtë vend, ta dua. It was love? Që dashuri me shikim të parë, apo erdhë graduale, me zbulimin, njohjen, studimin e historisë së Shqipërisë? I mean, there were definitely things sort of that were interesting and intriguing. Gjërat erdhën duke u bërë më interesante dhe integruese që në njohjet e para me Shqipërinë dhe shqiptarët, me situatën në Kosovë, ato në Bosnjë që ngjante e pazakonshme, por më pas erdha në Shqipëri. Nisa kërkimet në arkiva, mësova ngjarje interesante, takova njerëz të jashtëzakonshëm, zbulova eksperienca të reja dhe nisa të kuptoj se diçka kishte mbetur e pathënë. Një ndikim jo i vogël, mbreslënës në historinë europiane të kohës. Njerëzit nuk e njohin ato periudhë mirë dhe unë doja ta tregoja ato histori. Si përfshihet Shqipëria në historinë europiane, sa ka marrë e dhënë me të. So, you studied your PhD. Ju e ndërtua tezën tuaj mbi këtë lëndënjohjeje, teksa lexoja librin tuaj që ka shumë teza interesante dhe do t'i eksplorojmë rrugës, mbeta e surprizuar nga puna juaj voluminoze. Madje po jap disa statistika. 50 faqe shënime, 20 faqe bibliografi, 12 faqe përfundime, një listë gjatë me emra dhe bio të shkurtër të tyre. Çfarë burimesh primare dhe sekondare keni përdorur? Sa shumë keni shfletuar? Ku? Sa njerëz keni intervistuar? How many people have you asked about this? Absolutely loads. I mean, one of the things that I sort of realized quite early on was Unë desha që në fillim me një sasi të madhe informacioni, nga burime sekondare, shqiptare ose europiane, libra studimor, por që nuk kishin bazë të madhe arkivore. Andaj nisa të punoj me burime parsore, kryesisht nga arkivat britanike dhe amerikane, apo
arkiva personale, si ajo e Aubrey Herbert, korespondenca, arkiva organizatave shqiptare në Londër e Britani, por edhe dokumente në rusisht, frëngjisht, italisht, të tjera të përkthyera, por nuk pata mundësi të studioj arkiva gjermane apo austriake, apo edhe turke ku ka shumë dokumente. I didn't look at the German archives or the Austrian archives or all the Turkish archives, and I understand there are documents in there as well. Pse? Për shkak të gjuhës, pa mundësisë së përkthimit. Sa ku ju mori mbledhje dhe përpunimi I gjithë këtij informacioni? An awful lot of time. So I spent 4 years doing my PhD. Shumë kohë. 4 vjet mu deshën të përmbyll doktoraturën. Koha për të shkruar tezën, disa vite për ta përpunuar, përmbledhur, botuar, kërkime plotësuese dhe rregullime për ta bërë më të pranueshme për një spektër më të gjerë lexuesish. A ka dokumente që përmenden dhe citohen për herë të parë, fakte që dalin në dritë për herë të parë? So, for example, the primary documents Po, sidomos burime parësore të tilla si dokumente të konferencës së ambasadorëve në Londër ku Shqipëria përfaqësohej në St. James me Mehmet Bejkonicën. Ka dokumente të luftës së parë botërore, të konferencës së paqes në Paris, që nuk janë përdorur më parë në studime për Shqipërinë. Korespondenca personale mes figurave kyçe shqiptare të kohës dhe diplomatëve të lartë perëndimor, britanik, francez, apo dhe politikanëve të kohës që kanë ekzistuar më parë, por nuk janë përdorur në kontekstin e një studimi për Shqipërinë. Zbardhja e ngjarjeve që shënuan pavarësinë e Shqipërisë është shumë e rëndësishme për njohjen e historisë sonë. Por ju çështja shqiptare mbetet ende e pasgjidhur në Europën juglindore. Pse teoritë nacionaliste dhe marrëdhëniet ndërkombëtare nuk mjaftojnë për të shpjeguar çështjen e pasgjidhur shqiptare? I think there are, well, Fakti që shumë shqiptarë nuk jetojnë në Shqipëri është argumenti kryesor për këtë përcaktim. Mandej me Shqipërinë u zhvillua ideja për kufizimit të shtetit mbi bazën e gjuhës. Fuqitë më dha deklaruan se do të vendosnin të gjithë shqipfolësit në një shtet. E dim që kjo nuk ndodhi. Dhe sot kemi diskutime të mëdha pse kosovarët, shqiptarët e Çamërisë, të Maqedonisë nuk jetojnë në një vend. Dhe ju e nisni librin pikërisht me shpalljen e pavarësisë së Kosovës, duke shpjeguar se edhe me këtë akt, përsëri, çështja shqiptare mbetet e pasgjidhur. I think it's an unsolved question, but also I think there are so many parallels between how the international community have treated Kosovo. Po, sepse gjej paralele mes asaj se si fuqitë perëndimore e trajtojnë rastin e Kosovës sot me ato që fuqitë e mëdha trajtonin shqiptarët në fillim të shekullit. Se si Amerikanët e Britanikët apo Rusët qëndrojnë në dy anë të ndryshme të historisë, se si përpiqen politikanët shqiptar të shpjegojnë sot e kësaj dite se ajo që është mirë për shqiptarët sot është po aq e mirë për rajonin. Shqipëria e atëhershme dhe Kosova e kohëve moderne janë pjesë së njëjtës histori të madhe, një përpjekje për të puqur interesat e shqiptarëve me ato të fuqive ndërkombëtare. Sigurisht nuk mund të presim që fuqitë të mëdha të vendosin interesat e shqiptarëve para interesave të tyre, por nuk mund të ketë çështje të zgjidhur në rajon për sa kohë njerëzit nuk do të jenë në gjendje të vendosin për veten e tyre, pa patur ndërhyrje nga vende të tjera. It's the people in the region making decisions for themselves without the interference of some outside countries who should be less important to. So it's 100 of history of unsolved questions. 100 vjet çështje pasgjidhur, ashtu sikurse një shekull më parë. Por sot mungon një përgjigje shtëruese se përse Kosova dhe territorit të tjera shqipfolse në Malë të Zi, Maqedoninë Perëndimore, Çamërinë, Greqinë e Veriut, nuk janë pjesë e një shteti të pavarur shqiptar, pavarësisht të rivendikimeve të së shkuarës. Çdo lindje është e vështirë, sidomos ajo e një shteti në Ballkanin e trazuar. Çfarë teze qendrore ushqen procesin e lindjes së shtetit shqiptar? Cilat teori prevaluan? Ajo etnicitetit apo identitetit kombëtar? Dhe pse në fund të ditës nuk mjaftuan? National identity and that of ethnicity. And still you say and claim in this book that it's not sufficient to explain the unsolved questions of the Albanians. Why? Sepse fuqitë e mëdha nuk e lejuan. Po pse për vendet të tjera kjo funksionoi? Për vendet vogla e kam fjalën.
I think generally Këtu kemi rastin e disa trevave të përzjera etnikisht, serb që erdhën më vonë në rajone ku jetonin shqiptar. Pavarësisht se mund të dallohej kush që serb e kush shqiptar, nuk mund t'i përcaktoje saktësisht një vije kufitare, një hartë të qartë, pra një term pragmatik që shumë e vështirë për të bërë. Vetë fuqitë të mëdha mund ta pranojnë që e kanë bërë për shembull pas luftës së dytë botërore me Poloninë, Çekoslovakinë, por duhet ta pranojmë se Shqipëria, që një rast unik, problemet e saj buronin para nisjes së luftës së parë botërore. Ndaj, aplikimi për herë të parë i kriterit të gjuhës si përcaktues i shtetit nuk i gjeti të përgatitura fuqitë e mëdha. Nuk dinin ta zbatonin si duhet. So Albania is one of the first countries where where language, let's say, it's actually the first country used as a way to definite the country. After the First World War, President Wilson of the United States makes it the basis for Pas luftës së parë botërore, presidenti Wilson e bëri parim të konferencës së paqes, ndërkohë që në shekullin e 19 përcaktimet për Greqinë dhe Serbinë u bën mbi baza fetare, por për Shqipërinë u krijua ky parim i gjuhës, sepse aplikimi një parimi fetar do ta bënte edhe më të vogël Shqipërinë. Kompromisi u bë gjithnjë e më vështirë mes fuqive të mëdha, por një arsye tjetër që do ta radhisja mes kryesoreve lidhet me pamundësinë e shqiptarëve për të bashkuar. Vepronin në drejtime të ndryshme. Equally, I think there were issues about the Albanians, particularly early on, not working together. They're pulling in different directions. They're asking if for we different have things. should worked more together. Po të kishin qenë më të bashkuar shqiptarët, a do të kishin mundur ta kthenin rrotën e fatit në favorin e tyre? Should be in the other side. At our favor, I mean. It's always very difficult. Është gjithnjë e vështirë të kthehesh pas në kohë e të kuptosh se çfarë do të kishte ndikuar më shumë, por është një argument që është përdorur gjithnjë kundra shqiptarëve. Ata nuk dinë të merren vesh me njëri tjetrin. Për shembull, Shqipëria u përfaqësua me disa delegacione në konferencën e vitit 1919 dhe armiqtë e Shqipërisë, serbët e grekët, argumentonin se ata nuk dinë ç'duan. Por në vitin 1920, kur Liga e Kombeve dhe Shqipëria patën një lidhje më të fortë, ngjan se shqiptarët u bën më të fortë për të ndikuar komunitetin ndërkombëtar. Për shembull, edhe britanikët e francezët, që dihej se nuk ishin në favorin tuaj, votuan pro jush dhe madje ndikuan në qeverinë pro të serbëve dhe grekëve karshi Shqipërisë për çështjen tuaj. Kur i afroheshin të bashkuar e të fortë fuqive të mëdha, shqiptarët korrnin sukses në qëllimet e tyre dhe ky është fakt. You're explaining a triangle, which I noticed first when I saw the book. It is ethnic nationalism. Trekëndshi kontekstual mbi cilin keni ndërtuar procesin e ngjizjes dhe lindjes së shtetit shqiptar është nacionalizmi etnik. Fuqitë e mëdha të luftës parë botërore dhe roli i faktorit të brendshëm në pavarësinë e Shqipërisë. Në fund të studimit, cili prej faktorëve prevalon dhe cila është pesha specifike? Nacionalizmi si mekanizëm, fuqitë e mëdha si faktori i jashtëm, apo ato politike shqiptare si faktori i brendshëm? We can give to the factor which determined the birth of the Albania. It's a really good question. And I think it's different factors at different times. For me, it was really important to look at those three different aspects, which often books have looked at, one of the other Albanian books particularly. Është pyetje vërtet shumë e mirë. Për mua janë faktorë të ndryshëm në kohë të ndryshme. Për mua që e rëndësishme të gjykoja mbi secilin nga tre aspektet. Për shembull, ka libra në shqip që analizojnë vetëm faktorët e brendshëm, apo botime europiane që abstragojnë nga ky faktor dhe merren vetëm me rolin e fuqive të mëdha. Por ka momente, si ai në fund të luftës së parë botërore, ku faktori shqiptar bëhet shumë i rëndësishëm, duke përgatitur Kongresin e Lushnjës ose për shembull, forcat shqiptare të udhëhequra nga Ahmet Zogu përpiqen të mbajnë italianët larg duke mos lejuar hyrjen e tyre në Shqipëri, por ka momente, si për shembull në vitin 1912, ku graviteti kalon në arenën europiane, në Londër, kur vendimet merren nga lider europian. Formimi i qeverisë së Ismail Qemalit, që pa njohjen e ndërkombëtarëve nuk do kishte asnjë vlerë. Pra janë momente të ndryshme që sillin faktorë të ndryshëm si relevant. Shpesh kam mbivendosje rolesh, por në mendimin tim rreth 1920-s, shqiptarët arrin të koordinojnë veprimet e tyre me faktorin ndërkombëtar. Shqiptarët shkojnë në lindjen e kombeve, ekspozojnë çështjen shqiptare e mbrojnë atë. Shqiptarët
tani nisin të kuptojnë rregullat e lojës, si të ndikojnë fuqitë e mëdha duke i kthyer gjërat në favor të Shqipërisë. Internal politics back home and actually, making the decisions that affect the Albanian state and making sure that the international community recognize that and do things in favor of Albania. For example, a concrete example you can give on this interest of A mund të më jepni një shembull konkret asaj se si vendimet e fuqive të mëdha kanë qenë rezultati një procesi ekuilibrimi, ku duhet mbajtur parasysh një gamë gjëra përparësisht. Për shembull, në fund të librit ju sillni në vëmendje skemën austriake për krijimin e Shqipërisë së pavarur dhe se si u pranua papritur nga rusët për nevoja pragmatiste afatshkurtra. Më konkretisht, to permit the birth of Albania. I mean, I think it's difficult. Someone like Russia didn't want Albania. Rusia dihet që nuk e donte shtetin shqiptar. Kërkonte që aksesi në det ta kishte Serbia, por për austro-hungarezët që e papranueshme një Serbi e madhe apo aksesi i saj në detin Adriatik. Por për interesat e veta afatshkurtra, Rusia u bashkua me skemën austriake. Sigurisht jo për shkak të favorizimit të shqiptarëve, por mbrojtjes së interesave të tyre. E njëjta gjë ndodh me britanikët që i japin mbështetje në interesin e tyre të drejtë për drejtë. Por lider shqiptar duhet të kuptonin aso kohe se cili që shteti mundikues, për shembull Ismail Qemali, shkoi në Vjenë dhe mori mbështetjen e Austrisë. Leopold Birch told the Austrian foreign minister. So, sometimes it is said it's a production. Ismail Qemali, it's a production of Austro-Hungarians. Ka pretendime se Ismail Qemali që një produkt austro-hungares për shkak. Anyhow, do doja t'ju citoja në libër, gjithsesi, keni zgjedhur në faqen 294 një frazë për të nisur kapitullin e konkluzioneve tuaja. Functioning in the region. Një shtëpi e ndarë mes vetes nuk qëndron dot në këmbë. Një këmbë i coptuar nuk mund të jetojë. Ai duhet ose të luftoj për bashkim, ose të vdes. In this framework. A është e njëjta filozofi që vlen edhe për shqiptarët e sotëm, ashtu si edhe 100 vite më parë që ende jetojnë të ndarë në territore të ndryshme? North Greece are not all together inside an Albanian state. It's for the same reasons you're mentioning and explaining. And can we say that even after 100 years, it's the same theory working in Albania, for Albanians? I mean, definitely, other than during the Second World War, the boundaries of the Albanian state have changed very little from the decisions. Në luftën e dytë botërore, kufijtë e Shqipërisë ndryshuan fare pak krahasuar me ato të vitit 1912-1913. Trashëgimia e vendimeve të marra një shekull më parë është ende aty, dhe një pjesë tensionesh, rivalitetesh burojnë për këtë arsye. Greqia, Maqedonia, Mali i Zi nuk duan të japin ato territore, por edhe nëse do të merreshin, do të krijoheshin probleme të minoriteteve. Me malazezët, serb, grek, do të lindnin probleme të tyre, të ndryshimeve të raporteve. Sigurisht, me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, shumë nga këto probleme do të zbeheshin me lëvizjen e lirë, zhvillimin ekonomik, po ashtu nuk ka një besim në komunitetin ndërkombëtar se një Shqipëri më e madhe do të funksiononte. Të mos harrojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e dhanë mbështetjen për Kosovën, me kusht që të mos kërkojë bashkim me Shqipërinë. Pra vendime të 100 viteve më parë ende apelojnë sot dhe ka një ngjashmëri sigurisht. Support, and obviously Russia still hasn't agreed to the state. So some of those issues and those reasons for those issues absolutely are still here 100 years ago, and some of the decisions made then have made some of those issues still working. And I want to cite another phrase. Po citoj një tjetër frazë të rëndësishme në librin tuaj. Çdo territor ku Shqipja ishte gjuhë e folur e shumicës hamencohej të ishte pjesë e një shteti të ri shqiptar. Megjithatë, fuqitë e mëdha nuk ishin plotësisht angazhuara ndaj këtyre objektivash etnik. Ato i kompromentuan këto objektiva në dritën e interesave të tyre politike, duke përqafuar argumentin etnografik vetëm në ato raste ku ai mbështeste ose fuqizonte interesat e tyre strategjik. So, this dream some of the Albanians have to have this united Albania. Pra ëndra e shqiptarëve për një Shqipëri të bashkuar ngjan utopi? It's quite idealistic and not pragmatic. I think probably, in the current climate, it is idealistic. I don't, unless you are prepared to work with a number of different states who for a variety of reasons. Në klimën aktuale është idealiste. Duhet të punoni fort me vende që janë absolutisht kundër kësaj ideje. Siç libri dëshmon, kur shqiptarët vepronin me idenë e një Shqipërie jo të madhe, që janë më të suksesshëm në qëllimet e tyre. Për shembull, edhe Kosova e mori përkrahjen e Amerikës dhe Britanisë vetëm pasi garantoi se nuk do të kishte bashkim me Shqipërinë.
pra ka paralele. Vështirë të gjej përkrahje nga fuqi të mëdha për këtë, por edhe në mendimin tim nuk i shoh avantazhe për momentin, pavarësisht atyre ekonomike. Ka shumë momente të tjera që i shoh të vështira për t'u adresuar. Sure that necessarily there are that many advantages. Obviously, you could see some economic advantages potentially, but equally I see that it could potentially have lots of problems. Political minorities, and as we talked about. I want to turn back at the birth of Albania. Le të kthehemi sërish 100 vjet më parë. Cilat figura kanë kontribuar më shumë në shtetëformim? Ka një debat në Shqipëri lidhur me rolin e udhëheqësve politik në shtetëformim dhe një përpjekje për të rehabilituar apo ulur një tjetër. Sa e rrezikon një përpjekje e tillë, zbardhjen e historisë dhe të shkritere duhen përdorur në këtë rast. Should this evaluation be made to avoid this kind of debate and to avoid that the history is not well explained? Well, I suppose I'd probably take it a different way, if that's all right. I think some of that debate, as long as the discussions are for the right reason. Do ta shoh në një tjetër këndvështrim. Nëse ky debat bëhet për qëllimet e duhura, është i vlefshëm. Ndoshta ky debat na çon më afër të vërtetës. Kush ka kontribuar më shumë e kush ka dëmtuar interesat shqiptare. Përjashto rastin kur kjo bëhet për të mbrojtur një figurë të caktuar për interesa personale, ideologjike, kjo duhet evituar absolutisht. Mjafton të shfletohen mirë faktet e arkivat, të dalin në dritë veprimet dhe idetë e atyre që kanë rol dhe të mos mbahet qëndrim për arsye subjektive. Për shembull, në kapitullin e parë të librit, Ismail Qemali është figura kryesore. Mirëpo ai e braktis Shqipërinë. Nuk merr pjesë në qeverinë në kohën e Princ Vidit. Pas 1913-s nuk është aktiv. He doesn't take part in the government under Prince Wilhelm of Vid. So after 1913 his role is, well, it's non-existent. He disappears. Equally, But during the independence, for example, for Ismail Qemali, there are still claims. Por Ismail Qemali, ish sekretari perandorisë, mbetet figurë komplekse në momente historike mes adhurimit dhe urrëties. Për shembull, ka pretendime se ai ka marrëveshje të fshehtë me grekët, është njëstruar se kish grua me origjinë greke. Mungesa e deklaratës origjinale të pavarësisë hedh hije dyshimi mbi rolin e tij para, gjatë dhe pas 1912-s. Questions about the role of Ismail Qemali before and during 1912. I mean, I think definitely up to the Declaration of Independence and sort of slightly afterwards, he is the key central figure. He does do some key negotiations, Ai është figura kryesore që siguron negociatat me austro-hungarezët për të marrë mbështetjen e tyre. Por ai dërgon shqiptar të tjerë në Londër. Nuk bëhet pjesëmarrës në rikonfirmimin e vendimeve për Shqipërinë. Mandej duhet kuptuar se një deklaratë pavarësie pa mbështetje ndërkombëtare nuk ka asnjë vlerë. Ai mori mbështetjen, drejtoi qeverinë e përkohshme. Pati konflikt me pa shtoptanin në rivalin kryesor. Por ai ju përgjigj dhe apelit të ndërkombëtarëve për t'u dorëhequr, për t'i dhënë mundësi një Shqipërie jo të ndarë, më të bashkuar, më solide. Pra pavarësisht se roli i tij bie më pas, që e figura kryesore e pavarësisë. Por ai ka bërë sa duhet. Ka shumë gjëra që mund ta kritikosh, por pa veprimin e tij sot nuk do festonit 100 vjet pavarësi. Pretty spectacular. There would be probably no Albania. There definitely wouldn't be the celebrations on the 28th of November if it wasn't for Ismail Qemali. Çfarë përcaktimi do t'i bënit 20 viteve të sundimit të Ahmet Zogut? That's an excellent question. And a really tough one. I suppose the period I look at Ahmet Zogu is generally before he becomes, Prime Minister, President, King Zog. And he's a very interesting character. He definitely, Kjo është një pyetje e shkëlqyer. Periudha që trajtoj në libër dhe që ka në qendër Zogun është përpara se të bëhej kryeministër, president dhe mbret. Është personazh shumë interesant. I ka të gjitha. Ai vret kundërshtarët, ai nuk toleron rivalët, por ka dhe të tjerë që sillen si ai. Ahmet Zogu di të ndërtoj pushtet, ta konsolidoj, ka shumë destabilitet në këtë periudhë. Liderët ndërrohen shumë shpesh, Shqipëria nis të zhvillohet si një shtet modern, gjëra për të cilat Shqipëria ka vuajtur për shkak të rivaliteteve, luftës për pushtet. Ai ka ndikim të madh. Sot në mëngjes në Abcnews ndoqa riadhësimin e eshtrave dhe takoj shumë shqiptar që e vlerësojnë rolin e tij në shtetformim. Por mua nuk mund të përcaktohet 100% pozitiv apo negativ. Ka anët e tij pozitive dhe negative. He is a character who can be, 100% utilized because he definitely did some very not only in positive but even in negative spotlight. There are
debates about the fact how can we define what he did in 7th of April 1939. Ikja e tij në 7 prill të vitit 1939 sot e kësaj dite interpretohet në ambiguitet qëndrimesh. Ju si historiane, keni një përcaktim? I think it's difficult to know. I mean, I think with the force of the Italian occupation, it would have been difficult to know. I mean, I would like to think he might have stood and fought. E vështirë me pushtimin italian aq të angazhuar. Do të kisha parapëlqyer rezistencë prej tij, por nuk gjykoj dot sepse rrethanat ishin shumë të vështira. Si lider nga ai pritet të qëndrojë në krye të vendit dhe të organizojë rezistencën ndaj pushtetit. Ndikojnë këtu dhe marrëdhëniet me Mussolinin, por e kam të vështirë të jap një përcaktim. I think some of that relates to the relationship he had with Mussolini during the interwar period. But I want to Dua end t'ju this citoj interview. sërish. I want to cite something you have written at the very beginning of the book. Okay? Ashtu siç vjen punët e kësaj bote, e drejta mund të diskutohet vetëm mes të fuqishmëve të barabartë, të fuqishmit bëjnë atë që duan dhe të dobtit vuajnë atë që duhet vuajnë. My question is, even after 100 years, 100 vjet më pas, a mund të themi sot se kush kishte drejtë e kush gaboi? Kush mbrojti parime universale e kush na ktheu pas? Nëse historia nuk përsërit dy herë vetveten, a ka mbetur e njëjta në rajonin ballkanik, në termat e raportit të mëdhenjve me vende të vogla? Unsolved questions, but do we have a lot of material to understand that the story doesn't repeat itself, but indeed it stands still when it comes to Albania and small countries? Okay. I think on this period there is actually a lot of information. It's in lots of different places and it takes an awful lot of sort of wading. Sot ka shumë informacion, duhet kohë, nerva, energji për ta eksploruar. Nuk mund të ndryshoj filozofia e fuqive të mëdha që gjithnjë do të vë të parat interesat e tyre. Sot kemi OKB-n, organizma ndërkombëtare, por fuqitë e mëdha do të vendosin interesat e tyre të parat. Edhe nëse ka fuqi që nuk ju duan, mund të punoni për të ndikuar, mund të loboni. Nuk do të thotë shumë fakti se je një vend i vogël e nuk ndikon dot. Duhet kuptuar ku është ky ndikim, si mund të përdoret në interesat e Shqipërisë. And how that can, be taken forward to the best interests of Albania. It was a pleasure to Faleminderit që ishit me ne në këtë intervistë ekskluzive. ABC News. Thank you very much. Ishte Nikola Gaj, studiuese historiane britanike, e cila erdhi në këtë intervistë për shkak të librit të saj Lindja e Shqipërisë. Në fakt, zonja Gaj është edhe këshilltare politike e Shërbimit Civil Britanik, por kjo intervistë ishte në cilësinë e studimit të saj, andaj unë qëllimisht e përmenda vetëm në fund të intervistës. Nga krenar Hajderi i përkthyer, botimet Pegi e sjellin këtë libër, i cili aktualisht ndodhet i ekspozuar në panairin e 15 të librit, një panair i cili mbledh elitën kulturore shqiptare nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, por njëkohësisht do të jetë edhe në stendet e librarive për të kuptuar më shumë nga këndvështrimi një studiuese të huaj për lindjen e shtetit tonë, i cili në 28 nëntor mbush 100 vjet. Faleminderit që ishit në shoqërinë e ABC News. Mirupafshim.